Një burgj i pashlyer ka shënuar rastin e radhës së një pengmarrje në kryeqytet. Pas ditën e së mërkurës në zonën e njohur si kafja Remës në afërsi të kinostudios, persona ende të pa identifikuar nga policia morën peng 29-vjeçarin Ervin Lozhi, jurist dhe pronar i një biznesi në kryeqytet. Burimet e besueshme të policisë tan se kalimtar të rastit pan dy persona që po udhëtonin me një automjet i Volkswagen, të cilët kishin futur me forcë stëriun dhe ishin larguar me një herë. Duke qenë banori i zonës, Lozhi ishte identifikuar lehtësisht dhe në kuadër të hetimeve paraprake agjent të komisariatit numër 4 morën në pyetje bashkëshorten e të dëmtuarit, e cila u kishte treguar për problemet ekonomike të shoqit. Pas afro 2 orësh pengmarrje, autorët kanë liruar 29-vjeçarin pas presionit të policisë dhe bërjes publik të lajmit në media. Por efektivët policor janë përballur me kundërshtimin e Lozhës, i cili nuk ka planuar të bashkëpunojë për kapjen e autorëve duke mos dhënë shpjegime, madje duke refuzuar dhe të bëjë kallëzim penal ndaj tyre. Në operacionin për kapjen dhe lirimin e Pengut u përfshin tre komisariate të Tiranës. Burime ju zyrtare thanë se mes juristit dhe autorëve të ngjarjes, të cilët kanë pasur njëje të vjetër mes tyre, gjithçka të jetë mbyllur e palët të kenë rënë dakord, duke mos vjuar me procedim penal dhe hetim të mëtejshëm të ngjarjes.